Këngëtari i dashur për publikun, Kapital T, ka ditë që ndodhet larg Kosovës. Ai ka zgjedhur një ishull në Amerikën e Jugut që të bëjë disa ditë pushime duke u larguar kështu nga dimri. Ai ka postuar shumë foto në profilin e tij në Instagram, ku zbulon pamje nga vendi luksos ku po relaksohet. Madje mëngjesin e sotëm, Kapital T ndau me ndjekësit në video ku shfaqet pranë pishinës duke shijuar mëngjesin. E teksa postimet kanë qenë të shumta nga këto pushimet, fansat janë kurioz të dinë se me kë ndodhet ai. Në fakt, në fotot apo videot e postuara, Kapital T shfaqet vetëm, por nuk dihet kë ka zgjedhur të marrë me pushime. U përfol shumë në një lidhje me moderatorin Luana Vjollcen për shkak të fotove të ngjashme, por deri tani, asnjëri nuk ka mohuar apo pohuar zërat.